Tashmë Tirana nuk ka vetëm turizëm sezonal, edhe gjatë muajve shtator e tetor në kryeqytet ka patur fluks turistësh. Veç atyre që vinë të organizuar në grupe nga agjensi turistike, ka shumë turist që vinë të organizuar vetë, shpesh ata i drejtojnë qendrës informacionit të Bashkisë së Tiranës. I'm from Stuttgart, Germany. Jam nga Stuttgart i Gjermanisë. Erdha në mënyrë krejt spontane dhe po udhëtoj vetëm. Më pëlqen qyteti, sidomos pjesa e historisë. Ndoshta do të shkoj edhe në Berat, por nuk kam bërë plane. Kemi parë disa dokumentar dhe Shqipëria na u duk vendi bukur, dhe ja ku jemi këtu për herë të parë. Duam të shohim qytetin, duam të shkojmë në Durrës ose në Berat. Jemi të interesuar edhe për kulturën, duam të shkojmë në teatr dhe opera. Janë shumë më tepër ata që preferojnë të vinë në mënyrë individuale, që zgjedhin të qëndrojnë 2 apo 3 ditë në Tiranë dhe pastaj bëjnë tripet në Shqipëri. Vazhdon të thyej rekord Spanja, edhe tani në këtë periudhë. Anglezët po ashtu, por çuditë tonë më të madhe nga Australia ka shumë. Ky vit ka shënuar rekord turistësh në vendin tonë. Shumica e tyre kalojnë të paktën një ditë në Tiranë. Rreth 7 milion deri tani kanë qenë të verifikuara që kanë hyrë në Shqipëri. Ndalojnë rinë as pjesa më e madhe e Tiranës e kanë në mënyrë absolute një apo dy ditë tranzit. Pritet të shkojnë deri në 10 milion. Klima e mirë, çmimet e lëverdishme, fluturimet direkte, kombinimi i detit e malit, por edhe historisë e kulturës, janë arsyet pse turistët zgjedhin Shqipërinë.